Mirëmbrëma, shikues të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njohur me zhvillimet më të fundit. Arestohet ish zyrtari Alda Klosi u vodhën sasi të konsiderueshme parash në banesë nga pastruesja Rozeta Dobe. Arestohet një mjek dhe një teknik i QSUT-s merrnin para nga pacientët për të bërë skanerin. Detajet e reja për hetimin e ish agentit të FBI-s, gazeta New York Times shkruan se McGonigal nuk i fsheu takimet me kryeministrin Rama në Tiranë dhe përdori emailin dhe telefonin zyrtar. Bashkimi Evropian kërkon nga Kosova zbatimin e marrëveshjes për krijimin e bashkisë së komunave me shumicë serbe. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian thotë se dialogu mes dy vendeve duhet të vijojë në mënyrë urgjente. Është arrestuar mbrëmjen e sot me ish-zyrtari Alda Klosi, të cilës ju vodhën sasi të konsiderueshme parash në banes nga pastruesja Rozeta Dobi. Policia ka ekzekutuar urdhrin e ndalimit të lëshuar nga prokuroria për Alda Klosin. Ndërkëto, në këto momente, ne do të kemi në lidhje direkte gazetarin e Euronews Albania, Eni Ferhati, për të na dhënë detajet më të fundit sa i përket, mund themi, këtij urdhër arresti të lëshuar për arrestimin e Alda Klosit. Eni, të përshëndes, që mund të themi për këtë ngjarje të minutave të fundit, kur është marrë në pyetje Alda Klosi dhe kur është shoqëruar në komisariat për t'ju komunikuar arresti, ndërkohë çfarë ke arritur të zbardhësh deri në këtë moment? Përshëndetje, Alba, atëherë në orët e mbrëmjes është bërë edhe zbatimi i urdhrit të ndalimit lëshuar nga prokuroria Mira Zavalani, e cila po heton edhe çështjen e vjedhjes së shumave të konsiderueshme parash në banesën e Alda Klosit për liçenin certifikat në kryeqytet. Në fakt, ish zyrtarja e lartë, e cila ka ushtruar funksionet në kryeministri, por së fundi edhe në autoritetin e mbikëqyrjes financiare, ishte regjistruar si person nën hetim nga prokuroria e Tiranës për akuzën e pasurimit të parave. Megjithëse asaj janë marrë disa herë deklarime lidhur për çështjen, me sa duket Alda Klosi e ka patur të pamundur të justifikojë të paktën shumën për 120.000 eurosh, që ajo pretendonte se ishin vjedhur në banesë nga pastruesja Rozeta Dobi së bashku me djalin e saj Javier Dobi, të cilët vjojnë të jenë të arrestuar për disa javësh, edhe pse gjykata e apelit nuk ndryshoi masën e tyre të sigurisë. Pak ditë më parë, në fakt, Alda Klosi i ka ndruar jetë edhe Xhaxhaj, saj të cilin ajo e kishte përmendur në deklaratën fillestare se ishte ai personi i cili i kishte lënë shumën e konsiderueshme të parave për ta mbajtur në shtëpi dhe për të rregulluar banesën e tij në Tiranë, por edhe për shkak të një sëmundje që ai vuante. Tashmë që Xhaxhaj i saj ka ndruar në jetë, me sa duket prokuroria nuk e ka besuar këtë arsye apo alibi të ngritur nga ish zyrtarja e kryeministrisë dhe ministrisë së ndërtimit, duke e arrestuar atë në flagrancë me urdhën ndalimi. Ajo pahet në drejtorinë e policisë së Tiranës, atje ku pritet të komunikohet akuza. Do të mundësohet një avokat në rast se ajo nuk do të ketë një të tillë, dhe më pas do të transferohet në bllokun e sigurisë atje ku mbahen të arrestuarit deri në ditën kur do të dalë para gjykatës Tiranës, ku prokuroria me shumë gjasa pritet të kërkojë masën e arrestit me burg për të, dhe më pas do të jetë gjykata ajo që do të vendos. Por ajo çfarë mund të themi është fakti që në fakt pritej një veprim i tillë i prokurorisë, ndoshta jo me këtë masë, po themi represive, siç është ajo arrestit në burg, ndoshta mund të ishte zgjedhur një masë tjetër sigurie, siç mund të ishte ajo arrestit në shtëpi. Megjithatë, çu është gërsuar nga prokuroria e kryeqytetit, e cila po heton që është nga ana tjetër kemi të shumën tjetër për 404.000 eurosh, të cilat ndoshta nga kaluar më shumë se një muaj nga zbulimi i rastit kanë mbetur ende pa pronar, pasi askush nuk ka shkuar në polici të interesohet për ta. Eni, ndërkohë edhe një detaj tjetër. Deri në këtë moment që ne flasim, policia ka rënë në gjurmët e personave të tjerë VIP, mund të themi që janë përfshirë dhe janë implikuar në çështje të kësaj natyre që Rozeta Dobi gjatë komunikimeve dhe marrjes në pyetje mund të ketë zbuluar? Në fakt ka qenë arrestim, do të thoja, i mbajtur sekret nga policia. Ne nuk e dim se çfarë ka rëfyer Alda Klosi apo Porofen për momentin në drejtorinë e policisë kryeqytetit, atje ku po mbahet në cilësinë e personit të arrestuar, ndoshta ish zyrtares kryeministrisë apo ministrisë së ndërtimit, do t'i ofrohet edhe bashkëpunimi që ajo të rrëfej se në fakt të kujt i kanë përkitur këto para apo në rast se edhe shuma tjetër e parave që është gjetur
sanitares Rozeta Gobi në banesën e saj i ka patur në zotrim pikërisht shtetasja Alda Klosi, dhe janë disa detaje të cilat pritet të zbardhen në orët në vijim, për sa kohë edhe urdhri i ndalimit është zbatuar nga policia vetëm pak kohë më parë, dhe zyrtarja e lartë patjetër që do të merret sërish në pyetje ku do të komunikohen edhe të drejtat, dhe patjetër që do të ofrohet edhe statusi i bashkëpunimit për zbardhjen e ngjarjes, e cila mori vëmendjen e shtuar të opinionit publik, politikës, por edhe medias natyrisht. Eni, unë të falenderoj për detajet më të fundit sa i përket arrestimit të Alda Klosit. Ndërkohë, ne do të vazhdojmë me të njëjtën çështje. Ju merrni një rishfet pacientëve deri në 120.000 lekë të vjetra për të kryer skanerin duke u futur paratë. Arestohet mjeku dhe tekniku imazherist që punonin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Dy mjekët ndërkohë akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyra. Mjeku Nazmi Metaliu dhe tekniku imazherista Astrit Mansaku që punoni në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë arrestuar nga policia pasi merrnin para për të bërë skanerin. Ata akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyra. Në dosjen hetimore thuhet se gjithçka nisi kur një pacient që do të bënte skaner i kanë shtyr datën dhe kanë futur një tjetër në vend të tij. Ky pacient ka bërë kallëzim, më pas kanë futur një të infiltruar dhe kanë dokumentuar shkeljet që kryeshin në QSOT. Nga përgjimet ka rezultuar se mjekët kishin ngritur një skem korruptive me një shërbim publik. Ata fusnin njerëz jashtë radhe dhe merrnin deri në 120.000 lekë të vjetra për çdo pacient që trajtohej në mënyrë preferenciale. Hetimet kanë nisur disa muaj më parë, ndërsa hetuesit kanë dokumentuar disa raste të shkeljes së ligjit nga dy punonjësit e QSOT-s. Ndërkohë do të rikthehemi sërish tek e njëjta çështje që hapën dhe edicionin informativ me arrestimin e Alda Klosit. Është arrestuar ajo në fakt mbrëmjen e sotme, së cilës ju vodhën sasi të konsiderueshme parash në banesë nga pastruesja Rozeta Dobi. Policia ka ekzekutuar urdhrin e ndalimit të lëshuar nga prokuroria për Alda Klosin. Ajo akuzohet për pastrim parash. Klosi ka qenë ish drejtoreshe koncensioneve dhe kabinetit të ish ministrit Arben Ahmetaj. Alda Klosi është shoqëruar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku do t'i komunikohet akuza dhe arrestimi, më pas sipas protokollit do të transferohet në bllokun e sigurisë dhe deri kur të dalë para gjykatës për caktimin e masës së sigurisë që do të kërkojë prokuroria dhe vendos vetë gjykata. Ajo pikasi vjedhjen e shtëpisë me 15 dietor ku mungonin bijuteri dhe një shumë parash. Ngjarja u pranua nga pastruesja Rozeta Dobi dhe djali i saj Javier Dobi, të cilët tashmë janë arrestuar. Në banesën e tyre janë gjetur rreth 500.000 euro, por ish-zyrtarja Klosi mohon se e gjithë shuma i përket asaj. Pjesa më e madhe e këtyre parave tashmë janë pa pronar. Vete akuzuara Rozeta Dobi ka dëshmuar se vjedhjen e ka kryer në shenjë hakmarrje ndaj Alda Klosit, pasi e urrente për mënyrën si ajo e trajtonte. Tashmë pritet që autoritetet ligjzbatuese të zbardhin më shumë informacione për arsyet që çuan në pranga zonjën Klose. Ndërkohë kalojmë në të tjera zhvillime. New York Times ka zbardhur detaje të reja nga hetimi i agentit të FBI Charles McGonigal. Në artikull shkruhet se ish agenti nuk i fsheu nga FBI të dhënat për takimet me kryeministrin Edi Rama. Media prestigjioze amerikane New York Times i ka kushtuar një artikull të gjatë ish zyrtarit të FBI-s Charles McGonigal dhe Lin Rama dhe biznesmen në Shqipëri. Në artikullin e New York Times theksohet se McGonigal, kur ishte ende agenti i FBI-s, ka zhvilluar disa takime me kryeministrin Rama dhe ka ndërmarr hapa në dobi të tij. Për takimet e McGonigal në Tiranë me kryeministrin Rama, gazeta citon një ish agent të FBI-s, i cili shprehet se zyrtari i lartë nuk i ka mbajtur të fsheta kontaktet në Shqipëri. Gazeta shkruan se gatishmëria e zotit McGonigal për t'u takuar me kryeministrin në Shqipëri, në një vend që ka prani diplomatike amerikane, do të thotë se ai nuk po e mbante të fshet përfshirjen e tij atje nga kolegët. Një tjetër person që njeh detajet e hetimit thot për New York Times se McGonigal përdori adresat e emailit dhe telefonin e FBI-s për çështje që lidhen me Shqipërinë. McGonigal është akuzuar se është takuar me kryeministrin Rama dhe përpiqej të ndihmonte në biznesin e bashkëpunëtorit të tij në Evropën Lindore. Sipas prokurorëve, ish agenti i FBI-s duket se është përpjekur të influencojë kryeministrin Rama drejt dhënies së një licence për shpime nafte, një subjekti të lidhur me Agronezën dhe Dorian Duçkën.
McGonigal gjithashtu dyshohet se është përpjekur të ndihmojë agronezën për të mbyllur një marrëveshje me një politikan dhe biznesmen shqiptar, i cili kërkonte që FBI të hetonte lidhur me një komplot që sipas tij kishte vënë jetën në rrezik. Po atë vjesht, sipas akt akuzës, Neza i ka dhënë McGonigal 225.000 dollar të ndara në tre këste. Episodet sqarohen në mënyrë periodike, ku në nëntor shkruhet se McGonigal u takua përsëri me kryeministrin Rama dhe Dorian Duçkën në Shqipëri. Më pas ai ka kontaktuar një prokuror, të cilin e kishte takuar më parë edhe në Austri, për një hetim të mundshëm ndaj një lobisti që ishte punësuar nga kundërshtari politik i kryeministrit Rama. Ngjarjet e detajuara në akt akuz dhe të dhëna të tjera publike duket se përputhen me përshkrimin e lobistit Nikolas Muzin të punësuar nga Lulzim Basha, aso kohe kryetari opozitës, shkruhet në artikullin e New York Times. Në fund të shkurtit, FBI nisi një hetim për lobistin. Me kërkesë dhe udhëzim të McGonigal, agroneza ishte një ndër burimet konfidenciale që dhanë informacione gjatë hetimit, ndërsa Dorian Duçka pagoi dëshmitarët në Europë për të udhëtuar drejt SBA-ve ku do të dëshmoni në FBI, thuhet në akt akuz. Dy kongresmen amerikan janë drejtuar me një letër FBI ku kërkojnë më shumë informacione për rastin e ish-agjentit McGonigal. Republikanët kërkojnë të vihet në dispozicion brenda datës 16 shkurt të dhënat personale, eksperiencat e punës dhe aktivitetet e ish-agjentit. Komiteti Gjyqësor i Dhomës së Përfaqësuesve në Kongresin Amerikan ka kërkuar informacion nga FBI në lidhje me hetimet për ish-agjentin e kundërzbulimit Charles McGonigal. Dy kongresmenët amerikan, Jim Jordan, në cilësinë e kryetarit të Komitetit Gjyqësor, dhe republikani tjetër, Matt Gaetz, janë drejtuar me një letër drejtorit të FBI-s, duke kërkuar informacione lidhur me ish-agjentin e tyre, që nga të dhënat personale, eksperiencat e punës, formularët e vlerësimit dhe sigurisë. Të gjitha dokumentat dhe komunikimet të lidhura me veprime të marra që mund të vënë në rrezik sigurinë kombëtare prej veprimeve të McGonigal. Lutemi që informacionet të dorëzojnë sa më shpejt i jetë e mundur, por jo më vonë se data 16 shkurt, thuhet mes të tjerash në kërkesën e tyre. Republikanët kanë kërkuar gjithashtu një seancë të posaçme për të diskutuar rreth hetimit të FBI-s për Charles McGonigal, si dhe për të kuptuar nëse byroja po kryen verifikime për të përcaktuar se si Rusia dhe oligarkët e saj kanë qenë në gjendje të ndikonin zyrtarët e lartë të FBI-s. Ish zyrtari i lartë i FBI-s por përballet me dy akuza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në rastin e parë akuzohet se ka ndihmuar Oleg Deripaskën, një oligark rus nën sanksione nga SBA, ndërsa akuza e dytë lidhet me marrjen e 225.000 dollarëve nga shqiptaro-amerikani Agroneza, ish agjent shqiptar i inteligjencës, dhe mos deklarimin e këtyre parave. Partia Demokratike e dorëzoi këtë të premte në kuvend kërkesën me 44 firma të deputetëve për ngritjen në një komisioni hetimor për të verifikuar lidhjet e kryeministrit Rama me ish-agjentin e FBI Charles McGonigal. Partia Demokratike nuk të rriqet nga çështja McGonigal dhe akuza drejtuar kryeministrit Rama si të përfshirë në këtë çështje, pasi nuk zhvilluan interpelancën me kreun e qeverisë në parlament dhe ju rrëzua mocioni debatit. Këtë të premte në kuvend, demokratët depozituan një kërkesë për ngritjen e një komisioni hetimor për të verifikuar lidhjet e kryeministrit Rama me ish zyrtarin e FBI. Kësaj radhe, nuk mundet që Rama të fshihet përsëri, do vi në komision hetimor si Çeço dhe do përgjigjet para këtij komisioni. Njëkohësisht ky komision i yni do marrë të gjitha detajet dhe do kërkojë nga kryeministri të gjitha takimet dhe pjesat e duhura për të zbardhur të gjithë skandalin e përpjekjes Ramës e themi projekti ti për të korruptuar institucionet e sigurisë amerikane me qëllim goditjen e sistemit politik në Shqipëri. Kjo kërkesë bëri bashkë dy grupimet në Partinë Demokratike duke e dorëzuar kërkesën me 44 firma të deputetëve demokrat, por edhe deputetëve të Partisë së Lirisë. Ne duam që raste të tilla të bashkëpunimit të jenë vimësi, pasi në Partinë Demokratike është vërtet ka mendime të ndryshme, por nuk ka qëllime të ndryshme. Qëllimi ynë është i qartë, betejë frontale me këtë majorancë. Nëse kërkesa nuk do të miratohet, Luciano Boci paralajmëroi se do e dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Kryeministri Edi Rama ka reaguar përmes një posti në Twitter lidhur me çështjen e ish-zyrtarit të FBI.
Ai ka sulmuar opozitën dhe median lidhur me qasjen e tyre kundrejt kësaj çështje, duke e quajtur reagimet e këtyre të fundit të gënjeshtërta dhe të qamëtshme. Sipas kryeministrit Rama, politika opozitare nuk është faqur ndonjëherë më e mirë, më e degraduar, më e shfytyruar dhe më e çekulibruar. Ai gjithashtu ka bërë përgjigje Sali Berishën për situatën në të cilën sipas tij ndodhet kjo opozitë. Sali Berisha paralajmëroi nisjen e një vale të re protestash pas 11 shkurtit. Kryedemokrati tha se për aferën ku është përfshirë kryeministri Rama, do të njoftohet edhe Kongresi i SBA-s. Tubimi i 11 shkurtit do të jetë vetëm fillimi i disa protestave të tjera në të gjithë vendin. Ky është paralajmërimi që bëri Sali Berisha gjatë konferencës me gazetarët këtë të premte, ku theksoi se paralelisht me protestat do të insistohet që të bëhet edhe hetimi parlamentar për çështjen me McGonigal. Do ketë kudo protest, që ta dini këte, Shqipëria do zgjej nga protestat, se populli po zgjej nga urrejtja për këte qeveri. Ka shpërthyer një urrejtje pa kufishme. Berisha shtoi sulmin ndaj ambasadores së SBA në Tiranë Yuri Kim duke akuzuar atë se ka qenë promovuese tenderave korruptiv. Yuri Kim ka qenë një lloj McGonigali i hapu në dy aspekte. Në përpjekjen e saj antikushtetuese, antidemokratike, antidiplomatike për të shkatruar opozitën, ajo ka qenë, ja u them unë ju, promotore e bizneseve të pa drejta, e promotore e bizneseve pa tender të hapur. Kryedemokrati komentoi edhe artikullin e New York Times ku përshkrueshin takimet e kryeministrit Rama me ish-agentin e FBI Charles McGonigal. Shqiptarët nuk din ende të votojnë, këtë na thot sondazhi i barometrit në Euronews Albania. Sipas të dhënave, 45% e shqiptarëve nuk e din se me sa flet votimi do të votojnë në zgjedhjet lokale të 14 maj. A din shqiptarët të votojnë, ka qenë pyetja e ngritur nga barometri në Euronews Albania. Si pas sondajit rezulton se 20.6% e qytetarëve të anketuar mendojnë se në zgjedhjet lokale votohet me një flet votimi, teksa 22.7% e të anketuarve nuk e din se sa flet votimi përdoren në zgjedhjet lokale. Ndërkohë pjesa më e madhe e të anketuarve, të cilët kanë dhënë një përgjigje të gabuar, janë nga mosha 45 deri në 54 vjeç, ndërsa të anketuarit e grup moshës 18 deri në 24 vjeç janë shprehur se nuk e din sa vlet votimi ka në këto zgjedhje. Sipas kryekomisionerit shtetëror të zgjedhjeve Ilirian Celibashi, sondazhi i barometrit dhe të dhënat e tij janë shqetësuese, por i shërbejnë institucionit që ai drejton. I kam ndjekur nëpërmjet barometrit dhe duhet ta pranoj që janë shqetësuese si shifra. Fakt, kjo është ndihmës për ne, fakt sondazhet e këtij barometri për ne si institucion, pasi na jep mundësinë që të kuptojmë edhe ku është target grupi në kuadrin të fushatës edukimit dhe të informimit. Celibashi thotë se nëse do të ishte i angazhuar politikisht, do t'i sqeronte votuesit në dy aspekte. Nëse do t'isha i angazhuar politikisht, të themi, do t'kisha interesin që t'u sqeroja votuesve se çfarë përfaqëson Këshilli Bashkiak dhe çfarë kush dallimi ndërmjet kryetarit të bashkisë edhe Këshillit Bashkiak. Por ju me drejtë thatë që ndoshta dhe kjo ishte ajo çfarë do duhet kisha thënë në fillim. Edukimi, dhe edukimi fillon ndoshta edhe që në kopësht. Ndër të tjera, Ilirian Celibashi ka bërë me dije se këtë vit fleta e votimit do të jetë më thjesht se në zgjedhjet e fundit vendore, me qëllim reduktimin e fletëve të pavlefshme. Bordi i Transparencës ka publikuar çmimet e reja të karburanteve, nafta është ulur me 5 lek. Një litër naftë do të shitet në treg me 192 lek për litër, çmimi i benzinës është ulur me 2 lek dhe do të tregtohet me 187 lek për litër, ndërsa çmimi i gazit është rritur me 2 lek dhe do të tregtohet me 71 lek për litër. Ministri i Jashtëm Serb Ivica Dadić thotë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndryshojnë qëndrim ndaj Serbisë për shkak të rolit konstruktiv që sipas tij po mbajnë në raport me marrëveshjen për Kosovën.
Qëndrimi i perëndimit ndaj Serbisë ka ndryshuar. Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić shprehet se raportet mes Washingtonit dhe Beogradit sa i përket çështjes së Kosovës kanë njohur zhvillime të reja. Në një intervistë për Zërin e Amerikës gjatë vizitës që po zhvillon në Shtetet e Bashkuara, Dačić tha se administrata amerikane e sheh pozitivisht rolin e Serbisë për dialogun. Sipas tij, politika që po ndjek presidenti Aleksandar Vučić shihet konstruktive në raport me qëndrimet që po mban Kosova. Telefonata që sekretari shtetit Blinken bëri me presidentin Vučić para seancës së kuvendit të Serbisë është e rëndësishme. Ky është ndoshta mesazhi më i rëndësishëm që performanca dhe pozicioni i presidentit Vučić pra i Serbisë vlerësohet si konstruktiv dhe i përgjegjshëm dhe shpesh krahasohet me Prishtinën dhe Kurtin, për të cilët ka vlerësime të kundërta. Kreu i diplomacisë serbe shprehet se çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe është një marrëveshje që duhet zbatuar nga qeveria Albin Kurtit. Të shtunën në Shkup do të festohet 151 vjetori lindjes të revolucionarit bulgaro-maqedonas Goce Dolçev. Një numër i lartë bulgarësh pritet të mbërrinë në Maqedoninë e Veriut, ndërkohë që policia ka marrë masa të forta sigurie për të shmangur një përplasje me zgrupimeve nacionaliste. Këtë Shkurt i shënon një ditë rëndësishme për historinë maqedonase dhe atë bulgare. Dy popujt festojnë lindjen e figurës revolucionare Goce Dolçev. Dhe për këtë arsye, Shkupi është blinduar në 150-torin e lindjes së tij. I vetë deklaruar si bulgar, Dolçev ka punuar për të çliruar Maqedoninë në kohën e sundimit osman. Ideja e tij kryesore ishte një federatë ballkanike bullgare, por gjatë viteve të fundit të jetës, agjenda e tij politike ishte në funksion edhe të një Maqedonie të pavarur. Megjithse e konsideronte veten si trashëgimtar të traditave revolucionare bullgare, si republikan i përkushtuar, u zhgënjyen nga realiteti në monarkinë bullgare pas çlirimit. Gjithashtu, nga ai, si nga shumë bullgarë në Maqedoni, ideja për të qenë maqedonas fitoi rëndësinë në një patriotizmi lokal. Sot Goce Dolçev konsiderohet si një hero kombëtar në Bullgari, si dhe në Maqedoninë e Veriut, ku thuhet se ai është ndërthemeluesi i televizisë kombëtare maqedonase. Pas një marrëveshje përmirësimi mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, dy shtetet kanë formuar grup të përbashkët me historian për të sheshuar ndasit për ngjarje të caktuara historike apo për personazhe të rëndësishëm të historisë. Por rezultatet kanë qenë të pakta, të ndikuara edhe nga fakti se Bullgaria i konsideron slavët e Maqedonisë së Veriut si pjesë të historisë së saj. Është ndarë nga jeta stilisti i njohur franco-spanjoll Paco Rabanne. Ai fitoi famë në vitet 60 për stilimin e fustanave me pjesë plastike dhe metalike dhe shumë shpejt u kthye në një mit të botës së modës. Bota e modës është në zi për shkak të vdekjes së Paco Rabanne. Stilisti i famshëm dhe krijuesi i parfumeve ka ndëruar jetë në moshën 88 vjeçare në shtëpinë e tij në Portsdal, në veri perëndim të Francës. Pak pas ndarjes së tij nga jeta, marka e Rabanne në profilin e saj në Twitter postoi një mesazh në formë homazhi, ku e cilësonte atë si një nga njerëzit më vizionar të modës së shekullit të 20. Trashëgimia e tij do të mbetet një burim konstant frymëzimi, thot postimi. I biri një republikan spanjoll i vrar nga regjimi i Francos, Francisco Rabaneda, emigroi në Francë me familjen e tij kur ishte vetëm 5 vjeç. Atje ai shkëlqeu si një projektues, duke fituar famë në vitet 60 për stilimin e fustaneve me pjesë plastike dhe metalike. Në fund të shekullit të kaluar, Rabanne shkaktoi polemika, pasi deklaroi se Parisi do të përfshihej nga flakët në vitin 2000. Pak kohë më vonë ai u tërhoq nga profesioni dhe ndoqi një jetë të thjeshtë larg mediave. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.pl, App Store dhe Google Play. Bashkëndajemi këtu natën.